pak ditë më parë, kryeministri Rama ka bërë me dije paketën e rezistencës sociale që përmban masa të cilat do t'ju vinë në ndihmë qytetarëve dhe bizneseve për të përballuar krizën me cilën gjendet vendi jonë. Një krizë e shkaktuar edhe për shkak të situatës edhe luftës që po zhvillohet midis Rusisë dhe Ukrainës. Gjithsesi detajet të tjera të mëtejshme kur referohemi ndikimin që do të sjellin këto masa tek secili prej nesh, edhe më andej në nivel kombëtar kur referohemi ekonomisë, do të kemi mundësi të analizojmë dhe komentojmë me ekspertën tonë ekonomis. Është pedagogi Riola Hoxha. Mirëmëngjes Riola, mirë se erdha. Mirëmëngjes dhe kënaqësi. Në vijimsi, në fakt, edhe të bisedave që kemi zhvilluar çdo takim të përjashtëm që ne kemi, kemi diskutuar në fakt për kërkesat e protestuesve dhe kërkesat e qytetarëve në prag të kësaj krize, gjithashtu kemi folur për rritjen e çmimit të naftës, rritjen e çmimit të produkteve, por shohim një reagim konkret edhe nga qeveria që del me një paketë rezistencës sociale. Një koment fillimisht të përgjithshëm kur i referohemi në tërësi kësaj pakete dhe masave të ndërmarra. Masave të ndërmarra nga qeveria shqiptare, akorduar në përmjet 7 pikave të paketës së rezistencës sociale, vinë në mënyrë të menjëhershme pas përshkallëzimit të situatës të rritjes së përgjithshme të çmimit në tregjet botërore, në tregjet europiane, në Ballkanin Perëndimor dhe mandej si rrjedhoi edhe në vendin tonë. Duke qenë se agresioni rus ka prekur Ukrainën jo vetëm në mënyrë të egër, por ka prekur të gjitha tregjet globale, janë tronditur tregjet financiare. Dhe gjithë situata e tri treguesve kryesor që po tentojnë që të kthejnë të gjithë ekonominë botërore në një anë tjetër të medaljes për të na sjellë drejt rrugëve më të reja të një ekonomie akoma me një drejtim më të ri se sa ajo që lam pas, ka bërë që dhe Shqipëria të kishte një reagim të menjëhershëm. Në fakt reagimet kanë qenë në kohë reale, qoftë për energjinë elektrike, qoftë për rritjen e produkteve të shportës, gjithashtu edhe për mbajtjen stabël të çmimit të naftës, e cila u kthye edhe në një problem shumë serioz. Pasi për shkak të abuzimeve ku duhet ta pranojmë kanë qenë në nivel të lartë, ju dhe qeverisë shqiptare së bashku me aktorë të tjerë të rëndësishëm që të merrnin masa të menjëhershme për të stabilizuar dhe për të vendosur një lloj rregullatori, një lloj ekuilibri për çmimin e naftës, i cili ishte në raport të zhdrejtë, ishte në një luhatje të zhdrejtë lineare me çmimin e bursës, se sa kotoi në bursë dhe sa ishte në tregun vendas deri tek konsumatori fundor, deri tek secili nga ne. 7 pikat e paketës së rezistencës sociale të menjëhershme dhe vinë në një linjë me të gjitha vendet e Europës, të Ballkanit apo kudo në botë. Ishte një reagim i menjëhershëm, qeveria mori masa për t'u gjendur pranë qytetarëve, pjesës më të madhe të popullsisë që preken në mënyrë të drejtë për drejtë, impaktohen në mënyrë të drejtë për drejtë nga këto efekte negative, sepse duam apo nuk duam, janë derivate njëra tjetrës dhe për shkak të luftës, ekonomitë kanë ndryshuar të gjithë rrjedhën e tyre. Inflacioni është shumë i lartë, produktet e shportës kanë patur një nivel të lartë në rang europian dhe domosdo, patjetër nuk do të ngelej paprekur dhe tregu shqiptar. Sidomos edhe fakti që jemi një ekonomi e vogël që varemi kryesisht edhe nga shtetet e tjera për shkak të marrëdhënieve që kemi ndërtuar. Patjetër për shkak të marrëdhënieve tregtare, import eksporteve, por patjetër dhe pjesës më të madhe kryesisht ne nga Rusia vetë dhe Ukraina që janë në një agresion të ashpër ushtarak, furnizojnë 1/3 e globit me eksporte. Kështu që domosdo mungesa e tyre të sjellë një destabilizim të kërkesës dhe ofertës për çmimet e produkteve të shportës, por dhe jo vetëm. Le të jemi më nga afër me paketën rezistencës sociale dhe do doja që të analizonim se cilën pikë të saj dhe pra se cilën nga masat e ndërmarra. 3.6 miliard lek për indeksimin e menjëhershëm të pensioneve për 673.542 pensionistë. Në fakt më lejo të korrigjoj unë veten time, është një lapsus, janë 3.3 miliard lek për indeksimin e njëhershëm të pensionistëve që janë 673.542. Menjëherë kjo paketë e cila është me karakter social duke prekur pjesën më të madhe dhe më të ndjeshme të popullsisë që janë pensionistët, do të rris indeksimin e pensioneve duke bërë që produktet e shportës, të cilat kanë mësuar një lloj trendi rritje të çmimit, ata të përballojnë në një mënyrë më të lehtë duke u përkrahur nga kjo nxitje e rritjes së indeksimit të menjëhershëm të pensioneve. E kuptojmë se sa përfiton secili pensionist.
Atëherë, vlera është modeste, por gjithsesi është suport për të gjithë masën e menjëhershme dhe për gjithë situatën që ndodhemi. Pasi duhet t'ju rikujtojmë shikuesve, por duhet jemi realistë dhe vetë që të gjitha masat, të shtatë masat që prekin jo vetëm pensionistët, por çdo shtresë sociale, shtresën e mesme të shoqërisë shqiptare janë koherente dhe vinë në të njëjtën linjë, të njëjtat masa janë marrë dhe në Maqedoni, të njëjtat masa janë marrë dhe në Greqi, në Itali, në Francë, ku realisht treguesit financiar, performanca financiare dhe kushtet financiare janë shumë herë më mirë se sa aktualiteti i ekonomik e Shqipërisë që vim në mënyrë të menjëhershme nga kriza në krizë pas pandemisë apo dhe tërmetit. Po flitet për një luftë të tretë botërore, kështu që ka ndikim të lartë apo jo në xhepin e secilit qytetar, në ekonomitë buxhetore familjare, paketa është për të vlerësuar për mënyrën e menjëhershme që erdhi tek qytetarët për reagimin ekonomik që në mënyrë që të mos na përkeqësoj, por ta zbusi sadopak elementin e rritjes lartë të çmimeve, kryesisht të çmimeve bazike dhe jetike. Që do thotë, nëse ne marrim nga një ran rritjen e çmimit të naftës, produkteve të shportës dhe çdo gjë tjetër që ne kemi komentuar dhe analizuar të së bashku, dhe nga ana tjetër kemi këtë lloj rritje për kategorinë e pensionistëve, si qëndron raporti? Tani, kur flasim për indeksim 1-2%, dhe inflacioni është 3.94%, këtu raporti është i drejtë dhe është në favor të pensionistëve, sepse me një inflacion 4% ata përfitojnë më shumë. Dhe do të kenë si rjedhojnë më shumë lehtësira edhe për produkte direkt, por edhe ato indirekt, si që janë çmimi naftës, se mos të harrojmë pensionistët nuk kanë vetëm produktet e shportës, por janë dhe efektet shëndetësore, ka dhe ilaçe. E pra, për ta përballuar sa më lehtë këtë situatë, e gjithë kjo vlerë 3.3 miliard lekë do të shpërndahet për të gjithë numrin e pensionistëve në Shqipëri, që është 673.542. Do të nisë të aplikohet, që do thotë kur pensionistët do të filloj të që në pagesën e muajit të menjëherë, në pagesën e ardhshme, të fillojnë të ndjenjë. Do të kenë këtë lloj rritje. Po, okay. Është me një hershme, kështu që... Për 576.000 përfitues, do të kompensojmë me lek në dorë rritjen e çmimeve të shportës. Jam 576 përfitues, të cilët për 3 muaj në mënyrë të pandërprerë do të përfitojnë shtesë 3.000 lekë të reja, dhe kjo është një masë lehtësuese për të përballuar rritjen e nivelit të përgjithshëm të çmimeve gjithmonë si pasojë e luftës Ukrainë-Rusi. Kush janë këtu përfituar? Janë pensionistët, të cilët përfitojnë më pak se sa 1/2 e pagës minimale në Shqipëri, janë pensionistët të cilët jetojnë vetëm, janë kategoritë e paraplegjikëve, tetraplegjikëve, invalidëve, të verbëve, por edhe një kategori tjetër e njerëzve në nevojë që janë pjesë e skemës së ndihmës sociale. Të gjitha kategoritë që unë sapo citova, sapo përmenda, bëjnë pjesë të 576.000 përfituesit që do kompensohen me 3.000 lekë të reja shtesë të çdo muaj për 3 muaj rresht. Dhe kjo një masë për të vlerësuar sepse është realisht pjesa më e ndjeshme, më e brishtë e shoqërisë. Dhe jo 3.000, po edhe 30.000 lekë nuk do të dilnin dhe nuk do të kompensonin gjitha nevojat e tyre për mëte për përveshje dhe ushqim për arsye shëndetësore që janë nevoja bazike për kategorinë e dytë. Në masën e tretë, kryefjala janë fermerët, mbështetje për ta me naftë pa taksa me fond 1.4 miliard lekë dhe me një shtesë plus për 5 milion dollarësh. Kjo është një mbështetje shumë e rëndësishme. Ne i kemi dedikuar dhe emisione shumë të veçanta fermerëve që janë dhe pjesa më e rëndësishme e një ekonomie. Ka këtë vlerë, 1.4 miliard lekë, por dhe një fond shtesë prej 5 milion dollar në mënyrë që të jetë një suport i madh për të përfituar naftën pa taksa. Përse? Do të shërbejë si nxitje, sepse kemi arritur në një situatë kur të gjithë zgjidhjen ne duhet ta gjejmë në tregun vendas. Nuk duhet jemi të varur nga importet, por të japim një rëndësi prodhimit të vendit tonë, duke përkrahur kategorinë e fermerëve, duke i orientuar ata në mënyrë që të merren me prodhimin e kategorive të ndryshme bujqësore, sepse e tillë erdhi situata tani ku ne me sipërfaqe të mëdha tokë të pa punuara më shumë se sa të punuara, mund të na shërbenin në mënyrë që të mos vareshim edhe nga ajo përqindje e ulët që varemi nga importi, por të rrisim masivisht prodhimin vendas në mënyrë që të përballojmë dhe një krizë të tretë, siç është kjo krizë që aktualisht po e jeton dhe përjeton të gjithë. Pandemin, kjo është e treta sfidë me cilët po përballemi.
Mos ndoshta do duhet që fermerët i kishim në fokus edhe më herët? Dhe sa do na kishte ndihmuar kjo në situatën e tashme? Fermerët duhet të jenë gjithmonë në fokus. Edhe më herët patjetër, edhe në situatën aktuale, por edhe në vimësi duhet të shohim një riorientim dhe një rivlerësim të politikave për nxitjen e prodhimit vendas nga fermerët shqiptar. Në mënyrë kategorike, për shembull, ne për shkak dhe pasoj të rritjes së çmimit të bukës, sepse 99% të dritrave ne i merrnim nga i eksportonim nga Ukraina dhe Rusia. Në kushtet kur çmimi i bukës porritet, në tregun vendas kemi mungesë të dritrave, të miellit dhe në produkteve të tyre. E pra, këtu ka hyrë dhe roli i Open Balkan, ku Serbia pas një Vučić në deklarat dhe ka thënë që ka ardhur koha që ne eksportet t'i hapim për Shqipërinë dhe vendet e tjera të rajonit të Ballkanit Perëndimor pas sankcioneve që vendosi pro Rusis, pasi është në fuqi marrveshja e Open Balkan. Kështu që duam apo s'duam, Open Balkan është fuqi plot për tregtimin e lëvizjes së lirë të mallrave, kapitalit, njerëzve. Dhe në këtë rast e tregoi fuqinë që ka për të gjithë faktorët ekonomik dhe lëvizjen e lirë të tyre mallrave. Problem tjetër për ne si qytetar, për pensionistët, por për këto që përdor transportin urban, ishte edhe kërkesa që bën nga shoqatat e transportit që kërkonin dyfishim të çmimit. Ndërkohë qeveria merr një masë që konsiston në mbështetje për transportin urban duke subvencionuar 500 milion lekë për të paguar diferencën e çmimit të biletës. Një tjetër e përkthyer kjo konkretisht në përfitimin ton si qytetar, çfarë mund t'i themi? Një tjetër pikë shumë e rëndësishme është edhe rritja apo dhe tensionet ndërmjet bashkisit Tiranës dhe shoqatës transportit ndërurban, ndër qytetas, por jo vetëm. Në fakt, janë plot 500 milion lek, që janë kompensuar nga qeveria shqiptare, janë pjesë e paketës së rezistencë sociale me 7 pika, ku jo vetëm do të zbusim, por do të qëndrojnë të pa lëkundur, të pa rritur çmimin e transportit për udhëtarët nga një qytet në tjetrin, por edhe brenda Tiranës. Në fakt që të rritej bileta dyfish apo trefish e transportit urban, kur një rritje të dyfish apo trefish ne shohim në mënyrë paralele edhe të produkteve të shportës, kjo ishte e pa tolerueshme dhe e pa konceptueshme. Për më tepër, nuk ishte e realizueshme nga kjo kategori që lëvizin me transportin urban. Është një ndërhyrje e menjëhershme, është një ndërhyrje domosdoshme që jo vetëm ndërmjetsoi apo uli gjakrat e tensioneve të grevave që zhvilloheshin apo bisedimeve me tonë nga të Sistemi, jo vetëm qytetarët, por edhe ata që merren me shoqatën e transportit. Kështu që ishin të gjithë letemi aktorët në një problematik të tillë. Në një farë do thotë, kjo lloj mase tregon që ne nuk do të kemi rritje të çmimit të biletës. Kjo lloj mase është pikërisht për të kompensuar deficitin që do të sillte rritja e çmimit të biletës. Disbursimi me 500 milion lek do të bëjë që çmimi i biletës të qëndrojë në kushtet në çmimin që ka qenë. Siç janë më momentalisht. Për sa kohë mund të qëndrojë e tillë me këtë lloj suporti ekonomik që i jep shteti? Paketa sociale, kjo është pjesa e pare paketa sociale. Në varësi të ecurisë, luftës, apo dhe të gjithë pasojave ekonomike, sociale ekonomike në këtë rast, atëherë qeveria, administrata, ekspertët ndërkombëtar, fondi monetar ndërkombëtar, Ministria e Financave, Ministria e Energjetikës dhe Infrastrukturës, që janë ministrit kyçe që po merren me vënien në zbatim të këtyre masave, do të mendojnë nëse do të jetë nevojshme për një paketë të dytë. Por nëse do të jetë nevojshme, patjetër do ketë ne kemi rast më të mirë nga pandemia ku paketat në mënyrë të njëpasnjëshme në varësi të situatës u bën reale për qytetarët e thjeshtë, kryesisht për biznesin e vogël që ishte një suport shumë i madh. Por e rëndësishme është që ne mund të rrim të qetë edhe nuk ka vend për shqetësim për rritjen e çmimit të biletës. Kanë hyrë në fuqi më një herë. Po. Afrohet me 2 muaj hyrja në fuqi e zërimit të taksës mbi paga deri në 40.000 lekë të reja ose 400.000 lekë të vjetra, për gjysmimi taksës mbi paga deri në 50.000 lekë, si edhe ulja e taksës mbi pagat nga 150.000 deri në 200.000 lekë. Vendimi sipas buxhetit të shtetit të vitit 2022 do hynte në fuqi, fuqizoi në një korrik të vitit 2022. Me krijimin e paketës sociale, ky vendim është zbrapsur 2 muaj dhe prej datës 1 prill është afruar me 2 muaj pa
pagat deri në 40.000 lek do të kenë 0 tatim. Niveli pagave deri në 50.000 lek do të ketë një tatim të përgjysmuar. Kemi një ndikim të takë sa progresive që ka aplikuar politika fiskale e vendit tonë. Për pagat që janë 150, jo, nuk tregon që kemi dështuar, tregon që kemi një vëmendje shumë madhe ndaj parimit paguan më shumë, ai që fiton më shumë. Dhe kështu ndodh dhe tek niveli i tretë, por jo më pak i rëndësishëm i pagës, që është 150 deri në 200.000 lekë të reja, ku taksa progresive ka qenë 23%, dhe tani është ulur edhe për këtë nivel pagë. Pra, politika fiskale ka ndërmarrë një veprim për zërimin e taksave, duke filluar nga paga 40.000 lekë dhe ulje deri tek ajo maksimale 150 deri në 200.000 lekë. Kjo është një vëmendje e shtuar sepse i bën në të gjithë pagamarësit, si në sektorin privat, ashtu edhe në sektorin publik, por më tepër në sektorin publik, që këto kontributet e sigurimeve shoqërore dhe shëndetësore paguhen drejt për drejt nga buxheti i shtetit, thjet një vëmendje më shtuar, sepse duke patur më shumë pag neto në llogari secili, atëherë ka të ardhur më shumë dhe mund ta përballojmë më lehtësisht, të paktën flasim për një periudhë afatshkurtër për ballimin e krizës ekonomike që është botërore. Dhe gjithashtu kemi një lloj ndryshimi edhe për sa i përket pagës minimale dhe është afruar me 2 muaj hyrja në fuqi e ligjit për këtë pagë e cila në prill do të bëhet 32.000 lekë. Një rritje edhe kjo modeste, do të gjithashtu ta pranojmë, por është një lloj përsëri përfitimi që do kenë qytetarët. Ishte paga minimale do të bëjë në një korrik. Është kthyer mbrapsht me 2 muaj, do të hyjë në fuqi më një herë në pas 2 javësh, në datën 1 prill dhe mund të duket një vlerë e vogël, por nëse do ta analizojmë me të gjithë treguesit e tjerë, me të gjithë uljen e taksave apo me të gjithë suportin që është bërë në çdo sektor të ekonomisë, sepse këto 7 masa janë me një panoramë të përgjithshme që prek shtresat sociale dhe duket sikur prekin vetëm popullsin, por janë në një farë mënyre dhe ndikojnë dhe në sektorët kryesorë të ekonomisë, siç është bujësia që duhet t'i japim shumë prioritet jo vetëm në periudha krizash, por duhet të jenë në qendër të vëmendjes. Me kushtet që ka Shqipëria, duhet që t'i japim një hov shumë të madh riorientimit të strukturave suport të madh e kemi thënë dhe do ta themi për gjithë prodhimin bujësor dhe në mënyrë që të rrisim nivelin e prodhimit dhe të tregut vendas, mos të varemi, sa do e ullët jetë vlera nga vendet e Balkanit Perëndimor. Gjithashtu kemi edhe një lloj përkraje, pra një mas që ju vjen në ndihmë familjarëve dhe biznesit të vogël, 20 miliard lek ose 200 milion dollarë për kthyer ndryshe financim burojës së çmimit të energjisë për konsumatorët, pra për këto dy lloj kategorie, familjar dhe biznes i vogël. Për biznesin e vogël gjithashtu kemi thënë që nuk ka taks, pra edhe kjo është një tjetër mas që vjon të jetë në fuqi dhe është në ndihmë për ta, por shohim që mungon kategoria e biznesit të mesëm dhe biznesit të madh, që gjithashtu në mënyrë direkte lidhet si me biznesin e vogël ashtu dhe me konsumatorin individ, pra me familjarët. Në një farë mënyrë rritja e çmimit ose zgjedhja, sepse biznesi i madh dhe biznesi i mesëm janë 7300 biznese, unë kam thënë dhe do ta rithem, që kanë zgjedhur që nga janari viti 2022 të jenë në treg të lirë dhe ta kontaktojnë vetë se të bëjnë vetë marveshje se këto zgjedhin qoftë për furnizimin me energji elektrike apo qoftë dhe për karburant apo me çmime të tjera. Pra nuk varen, nuk llogariten nga tabela që e re enti rregullatori i energjisë elektrike ka listuar për çmimin për kilovat orë sipas kategorive individët konsumatorët apo dhe biznesi vogël. Në mënyrë kategorike, të dyja këto individët konsumatorët, biznesi vogël nuk kanë patur rritje çmimit, mos bijem në përsëritje nga emisioni në emision, por deri në fund të vitit është akorduar kjo vlerë, do të alokohet kjo vlerë në mënyrë që sepse energjia elektrike nuk është rritur nga një vlerë në një vlerë caktuar 2 fish, 3 fish, është rritur 6 deri në 10 fish, ka qenë 50 euro dhe ka shkuar në 550 çmimi për kilovat orë dhe është një rritje drastike dhe pikërisht është buxheti i shtetit që mbulon rritjen e çmimit të energjisë elektrike për këto dy kategori sepse janë klasifikuar dhe janë menduar që janë kategoritë më të ndjeshme dhe që kanë të ardhurat më të pakta që të mund të përballojnë të një rritje të tmerrshme të çmimit të energjisë elektrike. Gjithsesi duhet theksuar që të gjithë ne që të jemi transparent me ato që themi,
televizioni është edukim dhe duhet ta përcojmë sa më drejt, të paktën ne më kot ne përpiqemi t'i thjeshtojmë gjërat. T'i thjeshtojmë dhe t'i dhe t'i themi të drejtë ashtu si janë realisht. Në faturën që na vjen çdo muaj në familjet tona në energjinë elektrike duhet të shikojmë dhe vlerën që na kompensohet nga shteti. Përveç vlerës që ne kemi konsumuar, harxuar energji elektrike, por mirë është të këshilloja që gjithë sa të mundemi në këtë kohë krize ta kursejmë energjinë elektrike apo dhe jo vetëm, por edhe produktet e tjera në një formë që ta bëjmë sa më të thjeshtë dhe mos përballemi me mungesën e energjisë elektrike siç është një nga tre skenaret më të errët që diskutohet nga analistët europian apo me mungesën e naftës apo dhe produkteve dhe nën produkteve të tjera. Ta fillojmë nga vetja duke i menaxhuar pak më mirë me forma sa do të vogla kursimi, sepse po ta mendojmë në rang kombëtar, ajo ka një vlerë të konsiderueshme. Kështu që të jemi me këmbë në tokë, realist, këto shtat masa janë për tu vlerësuar, ndikojnë në mënyrë të drejtë për drejtë tek secili nga ne, vinë paralel dhe në kohë, dhe në vlerë, dhe në përfitim për qytetarët, njësoj si Italia, si Franca, si Greqia e ka publikuar dje, apo dhe Kosova, Maqedonia e Veriut. Po çojmë dhe Maqedoninë e Veriut, për shkakun kemi heqje të taksës. Heqje të taksë, do me thënë, unë po flasë për... Ulljet të vëshës, pra ka dhe njësër masash të tjera që janë ndërmarë për tjetër, ato janë në varsi të vlerësimit të skenarve që kanë bërë ekspertët në vëndet përkatëse ku janë listuar të gjitha masat. Unë po thoja që kanë ardhur me njëherë në kohë dhe nuk janë vënuar, si kurse vendet e Balkanit Perëndimor dhe të Europës, por dhe vlera, që përfiton qytetari, kategoritë ndryshme nuk janë vlera të pakta, janë të konsiderueshme për të përballuar krizën. Jam shumë dakord që kanë hequr të vëshën. Por në vendin ton, ekspertët kanë vlerësuar që në një periudhë afat shkurtër dhe afat mesme nuk është koha dhe momenti i dur që të thjeshtohet tatimi mbi vlerën e shtuar. Ekzistojnë disa skenare që te disa produkte mund dhe të zvoglohet për një periudhë 3 apo 6 muaj. Por ne kemi parë deklarata de jure dhe de facto të kryeministrit ku ka thënë që nuk do të preket të vëshëja, sepse në një farë mënyre, kompensimi është dhënë në të shtata masat që kanë një karakter social-ekonomik të përgjithshëm dhe pa tjetër që përfitojnë të gjithë qytetarët shqiptarë. E qartë. Ndërkohë, ne duhet edhe të kuptojmë që të gjitha këto masa, të cilët në një familje, nëse ne mbledhim përfitimin që i vjen një prej pjestarve të familjes nga, le themi, masa e tatimit, mi fitimit. Një tjetër që mund të ketë një pjestar të familjes, një pensionisti, vjen nga pensioni. Pra, nëse ne grumbullojmë për një familje mesatare shqiptare, e për afërt si vlerë, cila do të ishte? E për afërt si vlerë, një familje mesatare shqiptare që të arrim në këto përfundime, duhet të dim përbërje nëse kam shumë pensionist dhe sa është niveli pagave, nëse është në 40.000, është në 50.000, apo është në 150.000 lek. Por si pas kategorive, të jeni të sigur që të gjithë përfitojnë. Të gjitha shtresat e përfshira në paketën sociale, por dhe ato që nuk janë të përfshira. Mund të mos prekemi as unë, as ju në mënyrë direkte nga paketa. Pa tjetër që indirekt, do të prekemi sepse është çmimi i energjisë elektrike nuk ka ndryshuar, që do të thotë ne nuk do të paguajmë më shumë nga xhepi jon në fund të muajit për energjinë elektrike. Faktor tjetër i rëndësishëm është që kur të udhtojmë nuk do të paguajmë bilet më shumë, fish, do të paguajmë bilet dhe fish, se e kishim të statuar si gjë. Por gjithashtu dhe nuk do të paguajmë një çmim maramendës të naftës, i cili ishte tetë abuziv dhe rritej për 3-4 orë brenda një dite. Me qënë se jemi tek nafta, këtu kemi edhe një, le themi, efekt pasoj që ka ardhur pas krimit të bordit kombëtar të administrimit karburantit. Ne kemi diskutuar në fakt edhe të premten e javës kaluar. Si të zhdukur qëndrimi i këti bordi dhe më te i pasojat që solla për pjesën e qmimit? Bordi kombëtar i administrimit të karburantit ka sjell një stabilizim të menjëhershëm të tregut të hidrokarbureve, i cili ishte pikërisht kuj fundit që solli dhe agravimin e qytetarve, por nuk e di nëse është një agravim politik dhe nuk e gjykoj se është momenti i duhur për protesta, kur të gjitha këto janë... Jam dakord, por protestat ka nisur për pare grimit të bordit kombëtar të administrimit të karburantit, që do thot, pas disa ditës që kishte filluar lufta Rusi-Ukrainë, ne kishim një të shmim super të lartë të naftës. Që të shmimi... Dhe të krasuar edhe me vëndet e tjera, realisht
realisht paguanim një çmim të shtrenjtë. Ideja është që pas protestave, të cilat janë shumë normale në një vend demokratik dhe bëjmë mirë që ngrejmë edhe zërin shpeshherë për pakënaqësira të tilla, ne kemi krijimin e një bordi kombëtar të administrimit karburantit. Qëndrimi i tij kundrejt kësaj çështje, edhe kundrejt kërkesave që kanë bërë protestuesit, si të zhdukur. Për kërkesat e protestuesve, kam rezerve dhe do të doja të trajtonim një emision tjetër. Duke filluar, rezerva ime qëndron në faktin duke filluar nga përdorimi i fëmijëve në protesta. Dhe këtu, në mënyrë kategorike, është kesh përdorim i imazhit të protestave demokratike në një vend demokratik si që është Shqipëria. Mos flasim për karakterin politik që ndoshta të ti analizojmë në një situatë tjetër, por që bordi kombëtar i administrimit të karburantit me fuqinë që jep ligji dhe kushtetuta nëpërmjet një akti normativ në mënyrë të menjëhershme u vendos në zbatim dhe solli rezultate shumë të mira. Se ne kemi diskutuar dhe unë po e them, kishte një destabilitet të çmimit të tregu të hidrokarbureve në Shqipëri. Ndërkohë që në bursë, ku ato eshin të tjera çmime, në tregun shqiptar, çmimet ishin dyfishuar, trefishuar dhe po bëheshin gati të papërballueshme nga të gjithë ne. E pra, ky është roli dhe fuqia e ligjit që unë mendoj nuk duhet jetë vetëm në kohë krizash si që jemi tani, por me funksionimin duhet vazhdoj dhe ta mbaj gjithmonë në korrent situatën si kurse po e mban me vendime gati 2-3 ditore të cilat dalin në mënyrë të një pas njëshme si pas vendimeve që bordi ndërmerr dhe më pas i komunikon. Ka qenë efektiv? Veprimi që kishim një lloj abuzimi kur i referohemi çmimit të naftës? Po, do të gënjenim veten që të thonim jo, dhe unë nuk mund ta bëj këtë. As për çën politikisht korrekt, ana profesionale nuk ka lidhje. Patjetër që kemi pasur të drejtë. Bordi kombëtar i administrimit të karburantit duhet vazhdoi ta shfaqi rëndësinë që po jep tani stabilizimit të çmimeve dhe më tej jo vetëm bordi, por edhe të gjithë institucionet shtetërore që kanë brenda detyrave të tyre, funksioneve të tyre, kontrollin, monitorimin, zbatimin e tregjeve, jo vetëm të karburantëve, por të gjitha tregjeve në Shqipëri, secili duhet të luajë rolin në mënyrë që të jetë më sa më eficient, por të kemi dhe efektivitet në treg, domethënë dhe bërjen e gjërave që duhet, por dhe bërjen e gjërave siç duhet. Ka shumë rëndësi që të përqendrohemi te eficienca. Ka ardhur koha që për tregun shqiptar, për ekonominë shqiptare, të kushtojmë shumë rëndësi eficiencës. Duhet të bëjmë gjërat tashmë siç duhet dhe të destabilizojmë tregun e karburanteve dhe jo vetëm, të gjithë tregun e lirë dhe ekonominë shqiptare. Një nga kërkesat e protestuesve ka qenë edhe përcaktimi një çmimi tavan të naftës. Sa kompetence ka këtë aspekt bordi kombëtar i administrimit të karburantit? Për momentin, bordi administrimi të karburantit është fuqiplot që të marrë vendime dhe me çmim tavan dysheme. Por duke patur një retrospektiv se sa ishte çmimi para momentit të krijimit të bordit të administrimit të karburantit dhe sa ka shkuar sot, ku deri në 21 mars do jetë 203 lekë për litër, unë mendoj që nuk është se nuk e kanë fuqi, por kam menduar këtë mënyrë regresive të uljes së çmimit të naftës, duke patur, unë kam re që ulja po bëhet në mënyrë koherente dhe me lëvizjen e çmimeve në bursë. E qartë, sepse normalisht ajo është, le të themi, faktori kryesor. Po, është shumë rëndësishme, është rëndësishme transparenca dhe pengesa e abuzimit. Unë problemi madh doli dhe krijimi i rezervës shtetërore të naftës. Është shumë e rëndësishme që ligjet të zbatohet, por edhe të menaxhohet siç duhet, jo vetëm për atë rezervën 9 ditore, jo vetëm te karburantet. I shmang situata që mund të na përsëriten. Patjetër që i shmang, nëse ligji zbatohet dhe zbatohet ashtu siç duhet, e ka një funksion dhe ka një funksion shumë të rëndësishëm. Kështu që një vëmendje e shtuar e gjithë institucioneve që kanë ngarkesë krijimin apo dhe zbatimin e rezervës shtetërore të naftës është një faktor shumë i rëndësishëm që mund të mos na çonte këtu nëse do të zbatojë në këto çmime kaq të larta. Ka ndonjë mas që duhet të ishte ndërmarrë nga qeveria duke parë edhe rritjen e çmimeve në tërësi kur i referohemi produkteve bazë produkteve të shportës, por mbi të gjitha dhe duke parë edhe qytetarët të cilët sigurisht edhe për ta është përballimi i një sfide të tretë pas e përsërisë tërmetit, pandemisë, tashmë vjen edhe situata e luftës rusi-ukrainë që jep efekte tek ne. Domethënë ndonjë vëmendje kushtuar më në mënyrë të veçantë për disa kategori të tjera. Ta fillojmë
nga fillimi pyetjes, sepse i gjykoj objektive. Qeveria së pari nuk vendos çmime. Tregu ishte i lirë dhe çmimet i vendos tregu. Por qeveria mund të kontrollojë nëpërmjet të gjithë autoriteteve dhe të gjithë institucioneve që kanë detyrë ta zbatojnë dhe ta kontrollojnë stabilitetin e çmimeve në treg. Në këtë rast kur kishim një destabilitet të çmimeve, qeveria e ndërmori hapin kryesor me të gjitha paketat sociale. Por përpos paketave sociale është krijimi i bordit të administrimit të karburantit, e cila ishte një masë shumë e rëndësishme dhe që arriti të stabilizonte dhe të shërbente si regulator për stabilizimin e tregut të hidrokarbureve. Masë shtesë jo vetëm për çmimin e naftës, por dhe për energjinë elektrike, unë gjykoj që është një masë akoma më e madhe mosrritja e çmimit, sepse mund të ishte rritur pak, mund të ishte rritur në një vlerë të konsiderueshme, gjithsesi sado pak të rritet çmimi i energjisë elektrike, kjo e prek në fund të muajit buxhetet e ndjeshme familjare për kategoritë në nevojë, për pensionistët, për qytetarët. Dhe gjykoj jo se nuk ka vend për përmirësim, gjithmonë ka vend për përmirësim dhe për të bërë më të mirën, por brenda fuqisë ekonomike që ka vendi, brenda zhvillimit ekonomik që ne kemi, krahasuar me vendet fqinje, me vendet e Europës, apo dhe me globin, patjetër sepse situata post-ekonomike është derivat, janë shkak pasojë njëra tjetrës, kështu që duam apo nuk duam, edhe pse inflacioni ka një vit që ka filluar, ne kemi më të ultin në Europë, kemi më të ultin në Ballkan, më të ultin krahasuar dhe me Shtetet Bashkuara të Amerikës. E kuptoj që ka një rritje dhe qytetarët kanë të drejtë, ka një rritje të nivelit të përgjithshëm të gjithë çmimeve të produkteve të shportës. Por këtë e ka paralajmëruar dhe Banka e Shqipërisë. Por un kam parë këto ditë me shumë vëmendje edhe raportet që publikonin stat për t'i bërë me dije të gjithë qytetarëve, edhe pse ne të gjithë vëmë re kur bëjmë pazaret e përditshme se sa është rritur. Por në mënyrë që t'i mbajmë në qetësi, mos t'i alarmojmë apo mos t'i bëjmë shok psikologjik, un shpresoj shumë që kjo të jetë paketa sociale me 7 pika kryesore, patjetër që do t'i suportoj, do të pasurohet dhe të pasurohet me masat të tjera në ndim të qytetarëve. Që të kemi një vendosje të paqes ndërmjet dy shteteve. Dhe edhe nëse arrim paqja shumë shpejt, në një periudhë një ose dy vjeçare, do të shikohet stabilizimi i gjithë kësaj ngarkese që kanë marrë të gjitha ekonomitë. Të ekonomia e vogël ka dhe anën pozitive dhe anën negative, që do thotë, ne i ndjejmë në mënyrë të menjëhershme efektet, por nga ana tjetër edhe rimarrjen e vetes e kemi gjithashtu në këtë formë. Po tashmë i kemi kaluar dy sfida që na mësuan dhe si të riorganizojmë dhe të ristrukturojmë administratën shtetërore. Ama, i hedhim një sy për ta përmbyllur gjithë bisedën dhe intervistën dhe për të sjellë në raport pikërisht ato masa që ne i analizuam kur i referohemi paketës së rezistencës sociale, produktet që janë shtrenjtuar më shumë krahasuar me një vit më parë. O Zot, kemi një sër kategorish. Kemi zarzavatet, përfshirë patatet që kanë bësuar 30% rritja kur i referohemi çmimit, kemi vajrat dhe yndyrnat, kemi fruta gjithashtu, bukën dhe drithrat, sheqerin, reçelin, mjaltin, çokoladat, të ëmbëlsirat që këto janë le të themi deri diku në një vlerë pak më të ulët, mishin, qumshti, djathi dhe veza. Kategori këto janë produktet kryesore të shportës që kanë mësuar një nivel dhe në një përqindje të konsiderueshme kemi rritja. Që unë kam parashitur nga ana financiare me përqindje secilin Z. Por që qytetarët janë koshient, janë rritur me 10 lekë deri në 20 lekë. Përqindja përkthyer në lekë është 10 deri në 20, por ka raste 25 dhe 30 lekë këto produkte, sidomos bukë dhe drithra, ku ne kemi patur deficienca dhe po e rikuperojmë të gjithë mungesën e drithrave, 99% unë e thash e merrnim nga Ukraina dhe Rusia, tani nëpërmjet marrëveshjes, zbatimit të marrëveshjes së Ballkanit të Hapur. Tani, i vendosim në një bilancë dhe temi, përfitimet që na vijnë nga këto masa, edhe kostot që na shtohen për shkak të rritjes së çmimit të këtyre produkteve, patjetër që kuanon peshorja. Patjetër që masat prandaj janë marrë për të mbajtur në një nivel stabil dhe të mos ketë rritje
të legve që do nxjerrin qytetarët nga xhepi për të përballuar të paktën produktet bazë jetike, siç janë këto që un kam listuar, sikurse po i shikon dhe po i ndjekim me vëmendje. Masat janë për të përshëndetur sepse kanë karakter ekonomiko-social dhe patjetër që prekin pjesën ndërmuese të popullsisë shqiptare, që është janë pensionistët dhe shtresa e mesme e popullsisë që janë me pagë 40.000 lekë apo dhe me minimumin e pagës nga 1 prill 32.000 lekë të reja. Të gjitha kategorik do pretken, por e rëndësishme është që këtyre që kanë më pak buxhete familjare t'i vinë ndihmë dhe mos ta ndjejnë në mënyrë të menjëhershme krizën e rritjes. Ndaj këshilla jote e fundit që mund të na japësh ne si qytetar, por edhe bizneseve të vogla, cila do të ishte? Këshilla ime e fundit, por për sot është se ne do të vijojmë ta diskutojmë kuadër të kësaj tematike gjithmonë. Nuk, domethënë, gjithë situata do dalim me një paket tjetër në varësi, është dinamike, do zhvillohet dhe nëse do të ketë efekte dhe zhvillime dhe në varësi të kozgjatjes luftës, ne nuk mund të parashikojmë dot sa dhe si do zgjasni. Në varësi dhe të vrullit të luftës, atëherë mund merre dhe paketa e dytë, e tretë, uroj që jo, por gjithsesi vëmendja e qeverisë e ka treguar që vetëm në këtë luftë të tretë botërore, preferoj ta quaj, por edhe në dy të mëparshme, ka qenë një vëmendje shtuar ndaj të gjitha kategorive të shoqërisë shqiptare. Me pak fjalë, vëmendje e shtuar ndaj qytetarit, se dhe biznesi i madh në fund fundit drejtohet nga një qytetar, pavarësisht se mund të ketë të ardhurat më të larta. Është shumë e drejtë. Do të na duhet, nëse lufta përfundon, minimalisht 1 deri në 2 vite që ne t'i kthehemi stabilitetit të një mesatar të çmimeve, ose të paktën që të kemi një shkëputje nga Rusia, sepse Rusia është lider posedues në masë 100% lider në glob vetëm i metaleve, poledjumit më sakt, të mundohemi që dhe këto të shtojmë prodhimin vendas, të mos varemi nga importet, dhe janë masa të cilat do na bëjnë që t'jemi të përgatitur për kriza të tjera të mëtejshme, por gjithashtu dhe në afat mesme dhe afat gjatë t'i përballojmë më mirë ekonomikisht dhe financiarisht.